Përshëndetje miq të dashur të First Channel në veçantë ju të emisionit Mirë se vjen o vlla. Jemi edhe sot këtu në Mërdore për të pritur bashkat dhe tare tanë në këtë nxehtësi të madhe, po si duket që ka fluks të madh të qytetarëve që po vinë prej andej. Megjithatë po shohim edhe kolonat që po presin për të kaluar kufirin, si duket i kanë kaluar pushimet. Edhe po kthehen në përvendet e tyre. Në ndërkohë që ne do të shikojmë se sot a do të kemi fat dhe a do të na pranoj dikush në shtëpinë e tyre. Mirë dita. Mirë dita. Ani lot. Po. Për nga po vene? Për Minhenit. Minhen, pa. Sa rrugë i bot? Sa për bje, 8 e gjysi me njës atje, deri tash, dhe me thonë, sa për bje. Si kaluat rrugës në do një mirë, problem? Mirë, jo problem, jo. Jo, nuk kemë pas problem. Mirë, kemi kalu. Cilin vend të Kosovës jeni? Dragash. Dragash, pa. Sa të qëndrani? Sa të kemi pare. Sot kemi parë të qendrë. Sot kemi parë. Ne mund të thjesht. Ne mund të. A do të shkoni në ndonjë bregdet apo do të rini? Jo, jo, veç katunc atë. Katunc. Po shoqë pas të ngarku makinën si shumë, çka keni prum? A, bakshishe. Bakshishe. Po. Dhurata. Okej, pra, ne ju falenderoj shumë. Kaloni sa më mirë rrugën mbar. Faleminderit. Nga Austria. Nga Austria. Sa rrugë i bot? 10 minutës ka ora 5 mbazite, 6 mbazite. Ta shë e rrugë vinë në Kosovës. Ndë një problem rrugës i shkëtë? Jo, jo, shumë i kemi kalu, shumë mirë. Pak të lovëm jeme, po shumë i kemi kalu. Me qka mirë një atje? Atje, unë jam shofer vozit si i një kamionit, beturinave. Dhe shumë që apuram një produksion, film produksion, ku bon disa pjesë për teknike për dhamë. Ata. Ju keni ame bashortin edhe me fmit? Bashortin edhe 2 fmit, 3 fmit. 3 fmit. Ti qelin pakës gjumën, a muin me na qelë gjumën? Mirë dita. Mirë dita. A jeni lot? Jo. Se ke emrin? Denis. Denis, e ti lot? Ju Gjerta. Qysh? Ju Gjerta. E u Gjerta. E u nga Shqipëri se ka kjo. E, po ju nga Shqipëria jeni ju. Jo, nga Shqipëria s'jem. E. Kosovës s'jem. Në cilin vend ne jetojm afër Salzburgut, qytet i Salzburgut është. A Kosovë? Kosovë. Suarek. Suarek. Faron po. Sa do të rini në Kosovë? Jo, dy javë dit. Po po shumë shkurt. Ne vetë apo vetëm të? Do shohmi. Shqipëri do të shkojmë. Shqipëri po në pak kanë, do shohmi. Falem për shëndetit dhe juve. Një minut, asë një minut, 2 sekunda. 3. Sa paguve dënim? Dënim, sigurim? Kum? Sigurim, 4 euro. Për sa dit? Për një muaj. Për një muaj. Po. Për i cilit vend po vini? Për Shtutgardit. Shtutgard, sa rrug i bot? 24, sa dush. A i një lot? Bal, gjethat. Sa kini menajtu? Ko ta di a zec? Pse? E në qmendur. Pse? Pse vina këtu s'ka, uj s'ka, rrim s'ka gjon. E njeri që është normal si bënda po, të po na gërbëqart e na ka ikën ora neve. Jo fart, jo fart. Pe nga po vene? Pe Minhini. Gjermania pas ke kënë marrë, jo, kom kujtu që i kanë ka përci kalabloko në vajo, se ishë ashtë. Jo, allo, shumë ko kalabloko. A vë duket si vetë keni arma me vënes, apo... Pak me vënes, një 3-4 ditë, se vetë eshëm të ikëm pak kalablokot, po apet nuk mujtu me ikë. Sa të qëndrani këta? 3 javë. 3 javë, të shkoni edhe në një bregdet, apo dhe rini me të? Me ndoj më shku ose në Qinë, ose në Shqipni. Për cilit band jemi këtu? Këtot po dujeves jemi. Po dujeves. Me ka ke arë? Me shoqën e me 4000. Edhe keni më pagu sigurim? Po. Sa keni më pagu sigurim? Por be zotin nuk e di tash për këqyrim. Se po ankuan shumë edhe po për sigurim. Po edhe shumë edhe vërtet që të na qka qenë. Jo diqka po nuk po dim ku po shkojnë këto të tolla, se së është interesant.
Vese sa njerëz të hinë këtu, për shembull, që to pa veç me ditë se ku janë, se është interesant që paguim, se na mësuar. Na po paguim gjithkohë na mo, por këtu apet, më mirë më pagu për vend tu, po ti zhdit ku po shkojnë tek për vinë. Sot me çka mirëni atje? E kam një film të vogël atje. Çfarë film? Film me Rigips. Rigips. Po. Edhe që po shkon. Mirë shumë, faleminderit. Vi zotet mirë. Kemi investuar diçka në Kosovë? Kemi investuar deri tash të boll. Po për vete ku më investu më vërtet ku më banesa ku më marë ku më marë u shpinë këto banesa ku më marë trullë ku më marë në Prishtin e kështu më rëtutje Mirë shumë të investu në partë smitë Mirë dita Qështë kemi? Albion Albion, e lo drugës? Ju, alon Se lo da? Ju Për çka po gëzohë që po vjenë Kosovë për kënë ka marë malë i mas shumë ti? Për gjyshen Për gjyshen? Po. Veç për gjyshën, a? Po. Tere, s'kemi këto, për pas gjyshën e, këna ka orë gjysha për atë një mujë dite. A ki shok të? Po. A shkon atje në shkollë, në cilën klasje? Në pestën, vitash në gjashtën. E dhe e në zanë si mi? Po. A lumë futbol, a? Po, luj. Se po do kështë po lumë futbol. Po. Cili ekip të pëlqen? Bajene. Bajerni, a? Po. A i shola bosh në lujtori i madhe dhe të shohim në televizion mas në stikta. Va jeni në lunin në Gollstad. Mirë pra onë, shpresoj të kaloni sa më mirë dhe pushime të mbarë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Dhe bashkë saksisht po shkojmë në shtëpi. Në cilin fshat? Në Podujë, nëse në fund qytetin Podujë. Mhm. Që sa nuk keni qenë në Kosovë? Konsos se në akon që një vit, vitën e kallum në ngoshështën që të kohë janë në akon, që mëtë. Edhe qka, për do këtë nëse në manë ndryshë së vjeta? Veç, hënes nuk... Veç pa katastrofa. Veç jo, nuk e na hi hënes kështu bas dhe tolit hënes qytet, kështu diqka pas ka ndryshu, diqka asë. Për të mirë, asë për të keqë, ma zhek të koka. Zhek sa dush? Qka kështë ndryshu? Kosova? Pika, por kështë ndryshu në Kosovë, rrugë më ndreqë. Qëto. Për neve që kjo është, për në nea që jemë diaspor, kjo është për neve shumë katastrofë. Qëto kështë mënimi jemë, kështë qëto rrugë më ndreqë ma spori. Edhe pas tërtitë, si të mos këtu është këtë rrugës, letrat, shishat që për gjujshin. A ju ka ndodhë një nëllë ujë, rrëma, një projektu edhe këtu? Këtu në ka ndodhë vjetë, bolë shpesh, në ka ndodhë jo për shgote, për shdo dhe të nditë, po për shdo ditë gote. Në ka ndodhë. Nuk e di. La përpora e dim që kena posë rrim atë maksimumin gjithmonë kena posë tashtë në këtë kuën në fundit se mas lufte shumë me të metat barrim, shumë Sot bash që ma shumë kish posë njerë që kena ardhë për jashtë rrugës dhe më të nuk patet problem Jo, rrugës shumë kanë arkallu mirë, Kalablak ka posë kufi, si të mështë qdo kufi ka posë shumë Kalablak, po kanë arkallu shumë mirë, asë njëherë si kur kësi uve nuk kanë arkallu mirë, kanë punu shumë të shpejt, pa më pasu në cilën kufi, edhe tëri këtashtë mirë kanë arkallu, Kalablak ka posë, kanë mënovë që Kalablakot do t'i pështojmë që të fund t'javës që kone e premë të eshtu një dilja, po me fatë keqë që nuk e këftu më apet kështë pasë, me fatë keqë për thëmë, se me fatë mirë që këtë shqiptarë që e në diaspor, po këtheshin me sapit, po këtheshin pushime këto. Makinën e basket komode, kështët, me 6 tutsa, po? Po. Ku e keni marrë? E kena marrë në atje në nëjse në Gjermëni e kënë marrë në Ford. Që sa e keni? 3 vite i bëjtë, i bëjtë që të ashtë. 3 vite. E unë kisha propozu, ku të furnizu është me neft, mu furnizu të Petro Kompani. Petro Kompani?
noapte în net, zic zis, no, ciutament, și când ce vi-o miruit chiară. Po, cum poți probleme para 2 vite, cure cum eu mor vite ne por ce cum mor, cum poți shumë probleme me, me benzin. Po, e, mu ka duhet më shkua mas qatë vite ka post 6 mui kure kom mor vitin e por, kur i mor dhe kom u shkëtu edhe mu ka bloku e kom qurë shkup për me ndreq po tani ma kanë pruk tjetërin për jatijet në fat Ta është ti mi keme pa probleme në qëfse me që puni zosh atje dhe të këmëra pa e kom edhe bashkëshorte me lutën prezentoni Oni më shifka Vinë nga Gjermania për pushime në Kosovë. Si gjithëherë mirë. Si gjithëherë mirë. Si gjithëherë e knaqme. Me qka mirë një atje, qka punaj? Unë e punaj për 5 mujve në domë pleqve. Mirë. Edhe qësh pagut, pagut mirë? Po, mirë, mirë. Punaj qësh për bjen 6 qyrë. Me ndrime kështo punaj, 6 orë. Nditjet, mirë, mirë. A është e betëshme? Pak, normal, se pak është. Se edhe plek si fëmija, ja nditin si, po, kujdes. Po, po, veç, e bojmë me gjithë dëshirë. Ka e keni ju këtu? Këtu e kam familjen tem, familjen e burrit. E jetojnë me njëtin qytet? Jo, nona, familja jem jetojnë Bakshi. Familja burrit jam Podujevë. Mirë. Sa është dalë? 30 km apo ose dik? 25. Ja, ashtu, 25. A dini ata që keni marrë në sër? Ah, bash për 100% se din. Domthonë është befasi edhe gjithë për ata. Gjithë po, edhe për ata është befasi. Jo, ma herët më tregut edhe për djalin që e ka ditëlindjen. Po, sa të ka ditëlindjen, e i bën 11 vjet. Edhe atje në Gjermani luan futboll. Djena ka orë për e-mail Deutsche Witchush është sa dikeja? DFB që e kam pranu Gjermania Po, sot ja kena bo befasi letër një kena dhon U gëzu shumë normal si qdo i ri, si qdo mirë Dhe më tonë kjo është edhe onë rajuj që po, të po, po, edhe onë rajon edhe onë radiolit edhe i ko qef ko shumë dëshirë më bo një ha si gjerdan shaqiri Mesin e ko idol Të këqyrëm Këtu mra pa e kom edhe vajzat Si që esh? Raimunda Sigoshi Raimunda, sa vjetë i kje? 16 Je ma e madhja për të fëmive? Po, ma e madhja Edhe qysh është më kuen motra ma madhe? Mirë A ju vërtet na jak të ve? Motrës e vlohet? Putohet Ka një jak putohet, a? Në cilën shkollë shkon atje, qka studion? I kam drejtime për më shku në bankë, më punu. Për banka e financa? Në banka e financa. Edhe në cilën vitje? Nëntën, dalë në dhejtën. Ta është në klasë dhejtë i bjëtë. Po. Edhe që shpo të jetë në mësimet mirë? Shumë mirë. Përveç asaj e mirë është edhe më nëjë sënë tjetër? Jo. Më ne jo. Qka ki qefë më bo të ardhmen? Qysh të ardhmen? Kur të rritë, shka ki qef me punu, ose shka ki qef me pas në isën tonë, nëse? Ju, rrinë herë të nona e baba, e të këshim një kërë po të më e me ble, lejen, kirin e lejen, e ta në këshurëm që vjenë. E, mishë. Që shë ki emri? Gjenefa Sigoshi. Gjenefa? Po. Sa vjetë i ki? 14. 14? Po. Në cilën shkollë ti? Metl shkullë. Është i bjen shkolla e mesme. Në shkollë të mesme, po. Po. Edhe që shpët e cilë mësime. Shumë mirë. Qka mirë është tjeta për qëndë një sport ose... Po, futbol, jam refere. Refere? Këtë shpia futbolista. Edhe që shpët e cilë? Mirë, shumë mirë. Mirë? Edhe mënon që edhe në të ardhën që më kuon refera, apo do me ndru profesion? Jo, mirë është. Qka mënon me studiu ma bon? Nuk ti. Alos ki vendos? Okej, këtu kur të vini a kini shoqni, a divni, a gëzohi, për qka gëzohi ma shumë? Me po, pa gjyshën e gjyshën të ojtë. E qka kini, qka ju puna këtu nojësën që s'kini atje që ju mërë mëllin?
smuk. Cipsa smuka, da? Smuka, cipsa, të to. Cipsa dhe smukat. Epo, vala. Epo smukat të ku na dhe mu. Familjen e zotrit Sadik Segashi, ndodhemi në Podujev, këtu afërmi e kam edhe nënën e Sadikut, gjithashtu edhe tezen. Në spaj do të bojmë pak muhabet me nënën, si quesh? Zahida Segashi, shumë jem gëzu që më ka në ortë. Sa fëmi ke jashtë? Sa djemi ke jashtë? Shtatë. Shtatit i ke jashtë kaj? Tje shtatit i kam jashtë. E tonë kanë dikush 3 djelë, dikush 2 djelë, dikush veç ka një, dikush... Kjo ka veç një Sadiku, mas poj pa të thamë, i Sufi ka 3 djelë. Sad, aji, Smojli e ka një djolë, Sahit e ka një djolë, Fadili e ka një djolë. Qështu do kur dole një ashtë, thmija? Thmija, më goqë... Cilit ka doli pari? Më ka doli mas poj Ramadani pari. Tanim ka doli Smojli, tanim ka doli Sadiku, Sabite, Smojli, po Smojli këthash, po Vahabita. Fadili, Sahite, ta një ndollë renë qashtu, qështu në konë plim, qashtu një ndollë renë. Edhe qështu da kur dulë? Kur dulë, vëlloj tonë dulën, e këm pos një djollë djollit, vete këm rritë. Tonë, mësi më ke ishkish ato këtu, më ga i ka halë. Kur dollë qaj, më ka goqë edhe dili unë ollë. Se mi ta krejt, ta prap, pas njo. Pra dhej dhej dhej, ta shren, po t'ka dhej. E,
Po nona e zez, se cili shkeke, thesha ona që këmë panuimet ma fort, që këmë panuimet ma fort, që këmë panuimet ma fort, pa ta tonë më dhemëshim, po tani u bona njajtë. Shtatit të më kanë dollë ren. Tani dhe djoli, po tani dollën tonë, po njëherë tani më gua kja me që mjeta krejtë, se i kisha dhe tjërë djelme, adhin, po atëherë tani më gua krejtë, u shkyma krejtë. Djali ma 27 vjetë më ka konë Kosovë, kur? Nuk u konë asë njëherë? Nuk u konë asë njëherë, dhe këtë jetëna që u bo ljufta, u këthyjë tani. Mm-hmm. Kur u bo ljufta, u këthyjë që atëherë. Atëherë nuk ka goqë edhe të u ka u qelë, se limo që erdha jatë, për ati jetë. Vetjëm shkue, kanë që u viza i normë, kanë morë djelë të atitë, mi si shkue në betë shkësha, po a i këtu së konë, bëtërët se kanë po. E qërtu. Ku shkove ti atje për herë të parë? Për herë të parë shkova te djali i madh që s'm ka konë 27 vjet. Mas 12 vjet e më s'm ka bërë shaj më shkove. Kur im shkove, më ka qua një mek pe i këtuhet. Edhe e ka thirë, kur më ka qua të të banese, e ka thirë, tha, o, Ramadan. Dhe dubëllë. Tha, hajde mik, hajde. Tha, miku, po vjen, tha, po ja u kupru nonën. Pas që në njëtën ka marrë, u shkëma tjerë. Kishirë shumë, dërë shumë, për këtë sëdit, kujna si madh lakmi. Shtoti kam për smoj me i do, asë një që me thona qëkja qëky ma te për diqka. Kam nipe, kam mreja, kam tana. Për mu e konë shtirë, po i ku martu të tonë këta, ato të modhen se ku po e skorë. I ku më qua qikat, katë qika, ato të modhen se ku po e skorë. Tani u qenë lira, po vjenë po shka. Vajza thot na erdi. Ja, për mi e kom edhe tezen prezento. Unë jam stabile për dvërica, mbi jamën e burët që kam. Mm-hmm. Këta i kam këjshi, edhe i kam nipa, to kam kusherin, këtë nonë në këtyne djelve. Në nuk i di këta që i kam si këjshi asë një pave, si me kanë drepë të në shpije jemi. Unë dhe këtë, kër dalin këta e nisën për anena, unë dhe këtë të ka rëtëllove. Gjënah për shpijat më dhe imen, thëmë të shkonë sa në vesëm të mësë me i shukë dritat. E, na ofërë ty në këtu, ma qatë ku hi e lekerin që i latë, qatë. E shumë kemi afërsin nër mjetë vete me ta, shumë. Une, nështë ta thëmë për bëjkes, që si t'ja një zonë në kërëve ty, ne, une dalë më njerë. Që dy lajkerë më gosi, se pa isha për më gajke si kur i pa njefë shumë. Kër dëla që kësë më më dëru, ka njerë thëmë nështë ta për bëjkes që për dalë ashtu për ju për poradën, për s'moj më dërua se shumë i duhe, shumë me thmije me. Falim në deri për i tyne, unë e ju marë që të i kom pro thmin jetima, më kanë respektuë, këta më kanë avyt një herë, tani unë mos ku mujtë më largu për i tyne, për i të mirave tyne që i kom pas, unë dhej desën e s'moj i shala, s'ma bëzete me pas larges për i tyne, se shumë i duhe, më respektojnë dhe që ka tepër. Ta djelje që i kam djelë të kësherinë, dhe si kur me pas, tafën me mitë. Shumë faleminderit për tyne. Me gjithë qka. Më kanë respektu, më kanë në mua, më kanë shumë. Zëti i rujtë, ka janë. Edhe këta. Ju kujdesen edhe për shpinë? Na për shpinë e ti, na kujdesen, vëllaj, sa kokët të rëplejnë të mija, kërso djali, unë e dalë. A i prekën dyrt, a i bërtas më s'luni me të për në stenë, kështë
normal, kanë do mënim, kanë hargjua, më dhime, në është ty beja, nuk janë as fëmija, nuk janë zarorit, as nuk asë ishen, veç për, gjalli kujdeset, e fshin, se unë tash jëmë plakë, jëmë lëdhë, nuk mëj. Veç sa dul, gjalli për i këtuhet, tha, për dalë për kam punën në qëtet. E dhe la e po ta përfeqir, me thënë, me gjillë e qilëcin, për pejtu të se mila i ke një herë, e t'ja hina lëpe, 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 që gjitha thash më kur në smilje, se për ju për krejt, e tani e të përshit dhe këtë bravo vash. Mm-hmm. E tani s'mi kalon mo, veç nam se shkan shku e fart largë, e u këthë ju. Tu jam me zotin e shpis, me zotin Sadik, pasi që thash edhe më herët. Zotri Sadik, ne u emocionua, me të vërtet shumë. Kur u takuat me nanën edhe kur na dha nana intervistën, e pashë edhe ju u përletet. Po, ashtu është. Po, me diku që nonën e kemi natje, vetëm më orë para 2 muaj dite ko, në Kosovë, u këthyte qikat. Po, sa do kuda, goja mushët për fëmit më duket veç nonë dhe babë. Edhe para që ka që 2 muaj ditë të ka me tahmen që u këthyje pe Gjermoni ardhë, atë e jetojmë bashkë me vlazni, me mnipa, me mesa, atë e jetojmë, po këtu i kemi vetëm motrat, emocionuam me diku që 2 muaj se kanë apo, ne këne moshe ka shumë të 3 vjeti ka bo, pak është pa qef në qëta 2 mujde që u konë këtë vetën, nëse të bia të u konë të qikat e veta, po me di kurse pa e shumë na, këshëm pak trim, vjetjo në pyetje, që mos po na des, na përdojmë për shdo vjetë, non mos na prish pushimin, dhe si vjetë, dhe si vjetë, a kej ka bu 83 vjetë, me diku që dikur ka më na prish, po kur, s'po kemi qef, jo që s'po kemi qef, po na s'po kemi qef më na deke, jo që s'po na prishet pushimin, se kur des në prishet kështo, ashtu, po neve s'po kemi qef kështo më na deke, shdo prind, shdo një më shumë duhet me ku, vjena e ku, natyres është ashtu, me di koftë. Apo më tregon, si keni vendosë me dalë jashtë? Tash po këthejemi vite, ma për para. Shumë gjatë. Në vitin 84, në 70 në konë pa i ka i vlovë, si të në herës, për flamurë, o konë pa dalë, në 68, për flamur, tani në 72 e patën lyp atëherë Serbia, edhe kon pashkuen në viteve 72, nuk e me sigur të bashkë në të qka para viteve 3, në 72 nuk e në shku, nuk e kon po më tek të 86, vitin 86. Në vitin 86, dhe kryo atëherë se ushtrin e Slavit, për thëmë, të ishë Jugoslavis, se kom pa kryo ushtrin, kryo 2 muaj dite pa ta morë pasoshin edhe pa ta shku atë në Gjermani, pa ta shku për 3 javë ditë, kështu vetë të më thashtë të shë vlovën, se kësha po një kod gjatë, tonë se këshëm po, për po sa i vlovi i tretë, që ish atje, ish kom pashku a i, kom pashku një 4 vjetë para meje, edhe shkuva atje, si i ri, një njësë atje farë dhe farë në punë më punu, kohë pa ta shkryu shkollën si hotelerin, edhe atje tani pa ta njësë më punu si në hotel, kom punu në hotel shumë të njoftën, shumë të mirë, edhe për 3 javë ditë pa ta shkuë, erdhën në viteve në 2013 që jam atje. Pastaj si u takuat me bashkëshortën? A keni qenë lidhje apo? Me bashkëshortën time. Oh, ty. bashkëshortën ma ka qetë nona.
Në unë e pat, më pat gjithë, kështu në kamere ka po dikon një dorsëm, të një qike, si një kusherin, po thëmë. Ajo kon martu me në familje të saj, edhe ka, në unë e ka po në kamere, edhe ka unë kusho këtë qikë, filonit të asy, unë e isha atër në Gjermani, edhe një kusë patahon një 3 vjetë, qashtu. Edhe mas më thoi ke nona ta kom gjithë një nusë, thë shë ka dalë brenon se e ka në ziri, jam ka vakt, jo thë ke s'ka vakt mo. E gërda mas 3 vite të ne pata orë që ashtu më patëm pështil dhe që ka punë të atje. Edhe u takova këto, u takumë në Prishtinë, dullë në bisedu me të, që a mu në pilqen, që asoj pilqen, edhe u lidhëm dashni pas. U lidhëm. Pastaj pat net këtu, se ish pak e re, edhe pak kunur, nuk më shumë qashtu më bo si qpejt e qpejt. Pat net një mot e gjys, këtu me nonën pat net në Kosovë, këtu në Kosovë, se nonë atër ish këtu. Pat net në Kosovë, pak umësu tabjotet tona, se më nalapjon pak ma në ryshe tabjotet, se ata Prishtina liten ato. Edhe kur im saj tabjotet, mas mot e gjys, më lindi vojze e por, edhe... I thash, non, thash, erdhë koha me morë se vetën mos jetuat. Atje isham, më dofke si qpesh morë në Kosovë, zdo dy javë, më dofke më ponu, zdo dy javë në Kosovë. Dhe më thonë, vajza kur kalin ka qenë me grunë këtu, ju keni po, qenë atje? Po, vajza parë. Edhe mas, pastaj si ndodhe? Mas pastaj janë nisi pak kriza e luftës, e po që s'ka këtu kërgjëmo. Se që apë më ndëzën shoqën e vajzën e këtu edhe... Vë bom një farë, atëherë s'kishën një shpejt e shpejt një dokumenta edhe me bona me një farë ashtu edhe në autobus edhe për Gjermani e mora, janë u bom kënur atje edhe vazhduhëm kështu jetë. Të bom a jetën atje. Jetën atje. Jetën atje më të tregu. Që keni vazhdu, mas ne keni bo dhe tre fëmijë tje. Ta ne kena bo tri vajza me Renjan. Raimunda, Gjenefa, Shkurta, të katërtën të një, thamë edhe një do të me këqyrë për një djallës, se dikojnë e do të me allonë këta pasuni, edhe djallën e katërt e kemi Albion, ku emnin, e jetë atje... Si fillut me punu, si e bot biznisin e juj? Une, si thash ma para, kom punu si konobor një ku, në bonë, Bon këmë bënu një restoran ku jenor të ministrat si atëherë kryetori Gjermonisë e Mëtë Kulli. Këta këmë bënu në ministrium, më thonë, sektor që i thujnë. Këmë bënu në restoran 6 vjetë. Mas 6 vite më ardhën vlaznija në konë në bënd të tonë, në ardhën të nej 3 vlaznija konë më nëhen. E vetën atje shkaj ke kua, mas mëtë mute, e nërova me një këtu në Minhen, unë e rëdhan Minhen, aje shkoj për bon, edhe pata vendosë të një këtu në Minhen, si kënë borë këmë përnu, ta në tek tine në vitin 93-ën, 93-ën, e pata qelë të njësë, pata në shu krejt punën, edhe pata qelë një film të vogël, pej 93-ës e kom film, qëfar firme? Firme dhe Rigipsit. Kështu zbukurimet e si ato atë i bojmi, restoranave private, me ngjyrna, me teknik, qashtu diçka. Sa të punësum i kjatje? Punësum kom veç të familjes. Biznesi familjar? Pa, biznesi familjar. Edhe si pjo jetë puna? Mirë shumë, falim ditë, mas pari pej vlaznive, më një mojnë, Pe Zotit, mirë, shumë mirë ecin, mirë e kom fitimin, mirë e kanë vlaznia, mirë e kemi fitimin, përgjësi e kemi mirë, mirë shkojmë punt. Tu ardhë rrugës në makinë më tha, me të regu për neve duhet 10 vjetë dhe sa të regoj gjitha historit. Ashtu e 10 vjetë, se na jemi shumë kalablak, na jemi 7 vlazni në Gjermoni, 4 motra mund e kemi këtu. Një pa e mesa kemi shumë atje, janë krejt atje të martum, krejt biznisa, kanë
dojen shoferat autobusave, Vllaznia, dojen punojnë fabrikave, që kështu jem dikun pej nonës e terin djem tonë që jenë të martu në nipat, jemi dikun 63 antarë. A takuheni atje mes vete? Jemi fort ngatës. Jemi me shpia, dikush ka banesa ka marrë, dikush ka ble shpia, vetëm që kështu jemi fort ngatës. Por posune me një vlo mas me jashtë, jemi në ma pak preferi, se kemi qashtu në... Unë e kom shpi, e kom preferi pak, e ata e kam banesa, janë pak ma në qytet, nëjse ma në qytet jenë, por në minhen, e unë e ma në preferi, a mu kështu nuk ka jo që nuk taku. Përveç punës, biznisit që bëni, me qëfar aktivitetet tjera mire nisëm, tha që jeni marë për para dhe me sport, jeni kun futbolist? Jena, kam në lujt për para për një farë ekipi, nejse, për ekip në Gjermanit kanë alujt, atëherve si në bënë, si i ri jëmë konë, ta ne kanë alujt këtu në Minhen, për ekip Gjermanit, tek të jenë në vënë, ta ne na aktivizuam me një ekip të Kosovës, dhe më thirët me një Kosovës, kanë alujt atë, kom financuën për atë ekip shumë vite, jo vequne, po kom investuë me familje, nëjse me vlaznijet, ashtu. Kanë alujt, por dikure kom e lashë me futbolin, se s'kesha bashku, ashtu, të jeri sa më të bëhë djali. Kur më bëhë djali, tërë më do me djali me aktivizuën në futbol. Edhe me 4 vjetë ja ka njësë futbolit. E kom pas vetë, jëmë konë si trener. E kom kryu shkollën për trener atje në Gjermani. Shkollën e kom kryu për referoj atje Henez. Kom referuën me vite, tash referoj qashtu. Të utje dhe kur të mëj. Djalin tëri si vjetë e kom trenirat vetë, si vjetë e kanë lypë këto bajeshe futbol fërbant, më vërtet që bjenë shqipë nuk e di, si kur që më thonë këtë Kosovës, Federata e Kosovës, e ka bu një lutje për talentat krejtë Gjermunisë ku janë, ka po sukses, dy herë kanë provue, pej 162 vetje në konë, u shpallë maj miri, notën e ka pasë 1.5, tane kam provu mas një avë dite a pet, e ka pasë, pe, e kanë marë tani pej që aty 162 vetje në konë, si jam e sigurt, e kanë marë 30, pej që aty 30 dhe i kanë marë 10, po shpallë a pet, maj miri, ka marë medale, ka marë kupa, ta shtë e këshyru matutje qatë, që shpe vazhdan. Kështu në familje jemi gjithë me futbolin a mirë, edhe mirëm. Ashtu i kom edhe djelë të vlaznive, luën në Bajer Liga, trej luën në Bajer Liga. Jënë shumë lejtarë të mirë, shumë jënë aktivisat fort, jënë të kalë për të futbol. A më ndëni më këthy në herë në Kosovë? Kjo pyetje shumë e rëndë. Kjo pyetje është vërtet si që të thamë. Kjo pyetje për si person, si kur për sadik si une që jam, që kom linde, kom quë, gotin për 17 vjetë kom jetu këto, isha këthy. A fëmijët nuk, jo që s'kanë qef, se fëmija kanë qef për çdo vikend, për çdo ditë që të njohë që e thujnë babë kur po shkojmë, një ditë, tri ditë më shku, po jena aktivizuat ma shumë atje, kena atje pasunia, atje zi për veti i këthena, po për thmin këta më thujnë, babë po këthejmë, po kushtet nuk janë këto, për thmit mi, më vërtet jo për thmit mi, po për gjithë diaspora që ajmë atje, jenë nuk besaj që i këthejnë. Më konë ashtë që më bu, që ishë mëna mendojmë diaspora,
dhe të botë në Kosovë, kështë më të vërtet për 70% këthejen. A, për si o që ta gjendja, së më mërmenja që i këthejet asë të një. Se së janë kushtet, së janë shumë televizionin, gjdo dit, gjdo nati, shumë me sport, si dhe mos bashkë për sport, mbore tash për shumë thmija, djali, qika, ne kam referit në dytën, e këqyrim që është referojnë për shumë të farë matë, qëfar gjesës bojnë, qëfar futboli bot, talenta ka këtu ma të mirë, se nështë ta që jemi në diaspor, po financim nuk kanë, nuk mëju, në për vete për djallë, nështë ta për kretë jetën e kushtoj për djallë, për qika, si ashtu, po për djallë dhe qka ma te për futbol, dhe më për top, qaj të i përket. Se për tjera të sësmi është qika, sësmi djallë, njëjtë jam vetëm që për futbol, për sport, jam vetë ashtu dhe smoj me... Dhe është amit pyte dhe diçka të fundit. Sa po i më ndjerë në rënë sy flamuri? I të ndjerë i bëjë më bova. A më bani për herë këtu? Më boj edhe këtu, kështu se pot, për boj edhe në Gjermani ashtu në dhënë pritjes kështu. E adhëroj, të jere vdes, nuk e moj asë një parti, po asë thëmë që jem ashtu i me lëdëkën i këzjarë, po në jem për rruguvë, ko një ka posë Kosova, një dëtë metë edhe mos, edhe 100 vjetë një asë e slinë mo. Loke, apo më të regonë, kënë e kishë përshëndetë? E përshëndeti mas pari Ramadanin me familje, i sufin me familjet vetë shumë, smajlin me familjet vetë, sabitin me familjet vetë, sadikun me familjet vetë, sahitin me familjet vetë, fadilin me familjet vetë. Shumë i përshëndeti. Edhe më të kalzua tash, për të këtë sëdit, Nonën mi e këqyrë, nuk ka se djelë të minjë. Kumë hjek një farë vakti i bëllë, po më rritën thëmija, jëmë do në selamet tash. Pse, këmë pas të mi shumë, burën e këmë pas dërshumë, edhe i këmë rritë, që shansishtë, e tani tashëm dhimën fartë. Unë e vishturoj, ti me pas të gjatësi edhe shëndetë. Se fëmi të ki për mashallah. E djali Sadikut i boft 100 vjetë që pas ka ditë lindjen sëtës, nuk e kom ditë, dhe im ka dhe djali. Shola e ba 100 vjetë me të mire me gzime. I shola. Këtu jam me të zonjën e shpis, zonjën Shefki. Buri, Vjera, në tregun historinë paka shumë. Ta është dine dojmë i ditë tregimin tëndë. Për jetimet e tuja, qysh e njoftu me burin, qysh ke dalë jashtë, qka keni përjetu. Në vëllë, tash i duesh më këthy shumë vite më mërë pa. Qysh e në taku, qashtë e qysh të regoj burri, si për para qashtë të Vjera, në ka po, edhe mas ne ju mërtum, një vete gjysë këm ne i këto, ka lindë vojza e parë, edhe filloj lufta. Mas ne erë burri, morë, shkumë atje, jeta. Duket ki nejtë pa burri një vitë po, gjysë? Po, një vitë. Edhe të emocionet ato në njëjë pa... Shumë të qia, shumë të qia. Po, po, Vjerën e kom pas kunatat në kanë dihmu shumë, shumë po prapë se prapë burri është venë në vetë, po prapë kena kalu mirë, Qashtë? Ka artë koha kur bu puna me dalë jo jashtë? Në luftë kam dalë, kur filloj lufta mas parë të ndrenit, të ne burë e ardhëm kam marë, kam shku atje, mas 5 mujve ka lindë vajza e dytë, një jetë normale kemi pas, të ne burë ka punu atje, ka hapë një firmë dhogëllë,
Jetë normale, mirë, mirë kalojmë. Ju kur jeni punësu? Unë jam punësu, se fëmijën i kom bëllë shumë shpesh, që ta është e 5 muaj, gjashtë. Do të thonë kjo është puna e parë për ju, për qenje? Po, po. Ta është në rritë pak fëmija, me dollë pak. Edhe si i kaloni, si kini raportet me vajzat, ju janë të rritëne? Shumë mirë. Mm-hmm. Për lohme, të kaloj mirë, mirë, mirë e kaloj, mirë shumë. Kënë e ki këtu në Kosovë, kënë e ki lonë? Këtu në Kosovë e këmë lonë familjen komplet, nonën, babën, motrat, vlonë, kunatën, edhe familjen e burit. Veç motrat e burit, vlaznia e burit janë ketë jashtë. Për familjes tonë për këndë mërë mali ma shumë atje ku shkëmë? Ah, për të tonë, për të tonë, për vlonë, jashtë sa kënë e shumë. Se? E du shumë, e kam veç një vlo. Edhe, në më ka do në luftë, s'kena ditë tre mujë ku është, është qëllë, është vtepën. Së halovë më do këtë që jemë në të farë të e kërku në kohët luftës. Edhe si u gjëtë? Si u gjëtë. Masë ne, kër i kanë qitë shqiptartë këta këtë në përtrena, nina Macedoni, baba ka kërku me orë në Gjermani, ka dhone kam vojzen atje, edhe kryqë i kohë që i ka pru në Gjermani. Mm-hmm. Edhe unë tani shoferi autobusit e ka një babën edhe ja ka dhonë numrin tem. Jena taku me babën edhe vëllau mas tre mujve, po mas jarë babën në Gjermani. E kjo shkru numrin tem këtë ndorë. Vëllau jenë, po. Edhe na s'kena ditë kur gjohet që është gjallë, s'kena pos kontakt me kërkon ma këtë në Kosovë. Edhe një mëngjes shumë herët, ka kërsi telefoni, kur se arroj, edhe vloj, zoni vlojt, tha shef, unë jëmë gjallë mirë, edhe, nuk di, si me linë për zdyti. Shumë për malone për to. Edhe që është mirë të është, ka familje, ka djallë. A jetën këtu? Po, jetën në Kosovë. Kosovë? Po. Edhe me nëzis pres me po. Halo se këmë posë. Po jo vëcajrë dhe vëcajrë. Djali sot e ka edhe ditë lindje. Po, sot djali ka mosh 11 vjet. Uroj që të ketë shumë shëndet, fat dhe lumturinë e jetë. Inshallah, me të kredve. Ju të regut për djalin që dëshironi të angazhoni dhe më tepër. Përveç asaj, sot ja keni bu edhe një surpriz tjetër. Po, në që se... Po. Ku është tjetërën kjo? Shko me në tjetërën, me ta pon. Sot ja këna bu një surpriz. Dje i ka orë, në ka orë dhimela që e ka pranu dhe FB e Gjermanis. Që kjo është surpriza Albionit për ditë lindje sëtë. Kjo është edhe surpriza Albionit. Që fësë më në që fësë është kamera të e fokusu, apo du na une me majtë. Albion, hajde se ma mirë ta konë ty me majtë surprizën tone. Albion. Zemër rri me ditë lindje një bëfshë dhe shumë vite tjera. Falënderit. Tregom a je gëzu për këtë dhuratë që t'ka ardhë, për këtë surprizë, a po në dhurata më e mirë e jotja për këtë ditë lindje? Po, kon, se jonë kon shumë dhe jonë kon të mire, tani jonë kon, unë e maj mire. Jeni kon shumë vetë atë, po. Edhe? Edhe jonë kon maj mire, se thash unë s'moj ma, thash ata shkire, unë rri, tani, unë një nga maj mirë është. Në gëzu. Në gëzu, fartë. Në gëzu, fartë. E edhe sa medalje i ki, sa kupa i ki? 50 medalje i kam bo. 50? E sa kupa? E medalje kam 10, e kupa kam 50. Kush të qenë ty? Cili lojtarë? Si cili lojtarë ki që e po bo? Shakiri. Shaqiri. Shaqiri? Gjordan Shaqiri. Edhe, këdhe për dikon tjetër, më më thënë. Për Cristiano Ronaldo? Jo. U për Messi në paskën tonë. Jo, asë për ato. E kush? E kam për Shaqirin edhe për Granit Gjokën. Granit Gjokën, për shqiptarë ti? Mirë shumë. Tu afërmi i kom edhe vajzat i shpis, jam e Raimonden, Gjenefen, Shkurten edhe Anjezen, e cila është vajza e Agjes. Sabitit.
Ju jeni mes vete që i ka to aqës, apo? Ok, tashte, pja nisim ka dal ka dole, unë e di që e keni pak ma fështirë me full shqip, apo? Nuk duhet mjë armara së pak. Më tregove që atje jenë shkollë për banka. Po. Edhe shëshni ki po. Gjerman? Kam shqiptar, ke Gjerman, ke edhe turkisht. Edhe prej... Turkis, Turk. Po. Edhe qysh të do këtë atje? Krejt ndryshë se këto. Qka është ma ndryshë atje? Atje full, ata doli ma shpesh se këto, për shë, edhe ata ma shumë natën dolin, se këto kur djam të natën staj këto kur. Veç shpesh, ju shpesh, dalin me kushërina, atje po dolin shpesh, sti, ma ndryshëm do këtë se këto. Shqipen? Qështë e kimësu ku Shqipen? Shqipen e kimësu me momen e popin, e pak ka televizore, familje se. Për shkurten, mu ka ndonë që është problem i shpis. Se përtojnë problem? Ka bënd të arrehesh me këto? Po. A ja vesh një teshat njëna tjetërës? Po. A përlojnë i për tesha? Po, pak. Pak. Tregëm, sa vjetë i ki? 13. 13 vjetë. Edhe në cotën klasi atje? Në 7 ndalë. Në 7. Me qka mirësh nëjësën tjetë, qka të pëlqenë? Më këcy, më kënu edhe... Po. A shkënë me nej kurs për me këcy, për me nej shkollë, për me mësën me këcy? Që sa vjetë jenë shkollë? Më këtu jam që 2 vjetë, më këtu jam edhe më këtu 2 vjetë. A i edhe në shkollë këndimit? Po. Në kërë në kalzove që je edhe refere, apo në kalzën të ashti pak qysh është që sa shkën atje në shkollë edhe krejtë? Refere janë që 1 vjetë, shtira më referu se lojtartë, nuk ngojnë për reglat edhe shtira po ama mira për refere. A me në nëjherë më ardhë në Kosovë më punu si refere? Po. Po? Po. Shka do në me vazhdu ma vonë? Nuk kome në hale. Kjerë me kaldove që je në klasën e... Shtot. Po. Edhe që është përte e cilë mësimet? Shumë mirë. Në cilin vendja të në te? Unë Minhen. Në Minhen, edhe sa vjetë i ki? 10. Që sa kjo ardhë në Kosovë? Që 4 ditë. Që 4 ditë. Edhe a jeni ofër atje? Jo bashkë qaqë, shumë. A u je gëzu që të kanë arë që i ka të agjës? A dilni këtu bashkë? Po. Kush këni? Unë rina me shoqit e njëve edhe... A ki shoqit atje? Po. E ki të Gjermanis apo? A ju të rëgën për Kosovën atënve? Po. Edhe qëka ju interesan me ditë atënve për Kosovë? Qysh do këtë, qysh aktu me nejtë, po. Edhe qëka i dhurë ti? Thëm do këtë që fartë mirë. Nuk... A ju blinë dhurata për Kosovës me që atje? Po. Qëka ju blinë? Vëthë, që së tesha. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg, I remember you saying sometimes it lasts in love, that sometimes it hurts instead. Këtu afërmi e kom edhe djalin e tezës Sadiku, të lutëm prezentor. Me gjithë për të moshe, nëne jem të zakej Sadikut, unë kujdes të po shvitë Sadikut këtu,
Kjo është pjesa e Sadikut Kneja, që kjo pjesa është e Sadikut Kneja, është pjesa e vllaut Sadikut i Sufit. Kujdes në edhe për ato shtëpia të matona nena. Shtira është më kujdes, po ka probleme, jo alarmi, jo fëmija, jo dikush, natën, kam probleme ka pak, po shumë të rolla në dalë natë. A ka ndodhë në jemi që kam provu një fy shpinë ose diçka tjetë? Jo, probleme nuk ka pas, shkaku që pej që kanë gjitë alarmin, probleme nuk ka pas, po alarmin më kalëshu një ere në dytë natë, kanë arë policia këtu, këmë ju më hi me ana, po cenzorat e alarmit jenë lëshuë në bazë të meve, se jenë aktivizuë, jenë hi mërana, s'ka pas kurva probleme, në regullë okon, gjithë shka, e matutje mos s'ka pas. E ka lësu punat është që në orta edhe në një përgjësin me këshu shpinë? Po, tash që të muaj e këmë fraj, jam i lirë, sot rrinë këta këtu, e këshirën vetë, cilën vetë, se po kam probleme, jo probleme, po për du më dhënë që nga kesë e madhe, nuk bëj levizit shpesh, më dalë, kam që më konë rej shpije gjithë, e tash jemi lirë, pisu e danena një mujdet, jemi lirë. Unë është përse që kini me galu mirë jo me zveti edhe pushimet të mira. Falemderit. Falemderit që. Oh!